Andi, ka më shumë rëndësi se si luhet në fushë për te pavarësisht rezultatit tashmë. Eda tha që luajti një pjesë të parë mirë. Por sa vlerësohet ajo pjesa e parë mirë kur vazhdon në vazhdim rezultateve negative? Kjo është për një skuadër që mund të jetë stabile në ecurinë e saj, po jo për Tiranë, nuk vlen fare. Në qoftë se Vllaznia bën një ndeshje të mirë dhe nuk fiton, do t'i falet sepse rekuperon ndeshjen tjetër. Tirana ka një kurbë në rënje dhe kjo kurba nuk mund të kalojë me ndeshje të mira. Do pik, mbase mund të luajë edhe keq dhe të arrijë fitoren. Pajtohem me parafolësit si me Kolin dhe me Klodin, domethënë, por ndeshja prek diçka. Ka një problem, sepse e quajtë një baby Tiranë, një Tiranë e re. Tani, a është Tiranë biznesi, a është Tiranë rezultate. Kjo Tirana, dhe më thënë, ka gabuar, sepse ka kaluar nga ekstremi në ekstrem. Një vit më parë, ta analizoj me kujdes, kishtë në gjinë e saj futbolist që ne e quajtë një skuadrë në letër favorite për titull, sepse mori shumë lojtarë në thonjë za mercenarë, lojtarë me eksperiencë, lojtarë që një mirë kampionatin. Dhe nuk arriti prapë të shpallë kampion. Këtë sezon kalon nga një Tiranë me shumë eksperiencë, një Tiranë shumë e re direkt. Duhet të ishim pak më të balancuar në aspektin që 3-4 nga këto lojtarë të boshtit duhet të kishin ruajtur. Kur thuaj e re në mosha, e re në emra, se mu më duhet nuk më... E re në emra. Nuk më duket e re në mosh, po e re në emra po, se janë emra tjerë futbolistës. Edhe në mosh edhe në emra, sepse... Kur thuaj e re dhe bebi, për që farë ke fjallë, se bebi i thonë 16 vjeqë. 17 vjeç. Po mi ma unë nuk kam punu më njerë maternitet më mirë që të ndaj moshat. Jo, nuk shof një lojtarë të ri. Unë po flisja, tani futbolit... Po ti e manager futbolit, ty të intereson mosha lojtarëve, se sa më i ri, aq më mirë. Po mi më të regull, ti mund të kapesh me fjallët e mija... Mendoj unë, mund të jemi gabuar. Me fjallët e mija mund të bësh debat, po jo me mu. Sepse ti po e personalizon, du më thënë mu, qatë do të thotë kjo, qatë do të thotë ajo. Me fjallët e mija vazhdo. Me mu personalisht, se shoftishme. Me gjithë që mund të shkëputen nga mendimet, ideja ishte që kaluan shumë në ekstrem, do më thënë nuk e balancuan pak situatën, që të mërshin 3-4 futbolist me eksperiencë, dhe këta do të ndimoshin që të bëshin një performansë më të mirë, si për rezultate dhe për lojen, edhe për pjekurin e këtyre lojtarëve të ri që mendohet që të bëtë një biznes. Nuk mund të kesh 11 lojtarë për biznes. Në qartë. Unë që e shikoj si një gabim. Në fakt,